Veprimi pa qëllimshëm i Lorit për Romeo nuk i pëlqeu fansave. Prej disa kohësh po përflitet për një lidhje mes Romeo Veshaj dhe Lori Hoxhës. Së fundmi dyshimet u shtuan edhe më shumë, ndaj ajo ka vendosur të jap fund të gjithë tashëtemeve. Një komentues i shkruan në postim Lorit kunat me Bora Zemani, ndërkohë që përgjigjen e ka marrë nga... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një tjetër komentues e cila shkruan: Lori s'është aq budallaqe sa të lidhet me Romeo në tung. Pikërisht këtij komenti Lori ka bërë like duke treguar se mes saj dhe Romeos nuk ka asgjë. Por kjo deklaratë nuk duket se i ka pëlqyer fansave të tyre. Nuk dihet se si do ta presë Romeo këtë veprim të paqëllimshëm, por me siguri të plot mund të themi se fansave nuk i ka pëlqyer. Ato kanë vërshuar me komente duke i qarë hallin, saktësisht lajmeve të portaleve të cilat sigurisht kanë marrë të pa interpretuar si përgjigje veprimin e Lorit, ndërkohë llogaria që ka shkruar këtë koment momentalisht nuk figuron aktive. Ajo duket se është mbyllur, por mund të themi gjithashtu se fansave nuk u pëlqen që personazhet të cilët janë më të lartë ekonomikisht të tallen me personazhet e tjerë. Thank you.